Partia e Lirisë kundër emigrantëve i tejkaloi sondazhet dhe fitoi zgjedhjet kombëtare në Austri më 29 shtator. Rezultati historik nxori në pa arritjet e ekstremit të djathtë në Europë, por mund ta lërë atë në opozitë, pasi shumë parti tradicionale po përpiqen ta mbajnë jashtë qeverisë. Partia e Lirisë fitoi 29% të votave të rreth 6 milion votuesve. Ne kemi bërë histori. Kjo është hera e parë që Partia e Lirisë është numër 1 në zgjedhjet e Këshillit Kombëtar. Mendoni sa larg kemi arritur. Partia Popullore në pushtet e kryeministrit Karl Nehammer doli e dyta me 26.5%, ndërsa të tretët dolën Socialdemokratët e Opozitës me 21%. Në zgjedhjet e 29 shtatorit, megjithatë, asnjë parti e vetme nuk e siguroi shumicën për dhomën e ulët të parlamentit apo Këshillin Kombëtar, që ka 183 vende dhe bisedimet për ta formuar qeverinë e re ka gjasa të zvarriten me javë ose muaj.